Banorë, këtë javë ju do të ngarkoni me realizimin e himnit të Big Brother Web Kosova 2. Ju keni në dispozicion bazën ritmike, e cila do t'ju shërbej që ju të mund të kryoni linja melodike, të shkruani tekstin e këngës, si dhe të ndoni pjesët dhe rolet e gjithë se cilit në këngë bashkarisht. Koha në dispozicion për këngë është deri nesër në mbrëmje, teksa përfundon teksa përfundimi profesional i këngës do të bëhet në vazhdim. Suksese. Atëherë, prej këti momenti, do më thonë deri nesër mbrëmje, bazën ritmike e kena është arabek, oriental, po e kena dhe ku me shkru, kena me bo vijen melodike, kena me bo tekstin, edhe kena me ndo rolet, do më thonë, kush ka me morë pjesë, po menoj, kare e kena me morë pjesë, po na, po, na, po mënoj, une, Linda, Iliriona, që... A që një mi shkruju? Jo, na e shkrujna, po rolet, për shembol, një resht ose dy resht i kombinojnë, na, po kuptan. Ideja. Po, dhe ideja dhe të në vynë kërk, dhe me thonë me punu bashkë në këtë pjesë. Po. Dhe me thonë, e kena me bo një kongë deri nesër. Bazën ritmike e kena, veç kena me bo, kena me kryu vijen melodike, edhe kena me shkru tekstin. Edhe vijen melodike, kena me bo. Po rolët tani i bojna bashkë. I ndajmë, apëtën, kena me ju kalëzo dhe qëfar vije me kënu, tani vijen e ekipi e që e inqezojnë, edhe e miksojnë, e masterizojnë. Po. Jo, është bita, është arabik, është oriental. Teksti që kena shkru me blerën, që kena shkru me blerën, a është halo... Aktuel, a... Jo, sështë ajo, sështë. Sështë Big Brother Web Kosova 2, është kongë, kështu e rej, kina me bo... Kina mu munu me shti... Si ajo, që e shumë. Që dajmë nja një tjetërin. Êshtë arabik, që ashtu është ritmi. A ka mund si vloj madhë me nej... Lëshu vetëm demon, që është... Do më thonë... Demon, që është është demon? E tash, ngoni, tash na kena me kryu vijen melodike, edhe kena me bo tekstin. A kuptove? Tash, për shembull, gjithë se cili, kena me, na, që e mirëmi me muzik, kena me shkri men, edhe për vijen melodike, edhe për... Jo, s'ka kur gjo, vijen melodike, na e kryu. A kuptu, se... Se jam mirë për i borkit, diska. Jo, e bojna bashkë. Bojna bashkë, për shembol, dhe e shkryjna vijen melodike, e shkryjna tekstin, e shkryjna kushkron, kushdo me kënu pak si ma rap, i ndojmë. Për shembol, Alba mund me kënu vijen melodike, edhe në që e bojna na, kënon Santi, po, tani na e përshtatëmi, ta shdo të më mënu na me bo këtë pjesë. A e kuptut? Okej, po. Po, shkryjna këtë bashkë. Faleminderit. Do me thonë, një kime këna vynë, do të me bo matë mirën që konga mungu shumë. Edhe me një farë mënyre me dhesë. Do të me dhënë sërë. Një sene këmë su gjatë gjithë kësoj që jëmë këngëtore, që pjesa e refrenit du të me konë sa ma e kapshme, sa ma repetitive, e përstëritëshme, që për me u kashëm për të prej masës.